Mirëmëngjes, faleminderit që je sot me ne. Mirëmëngjes, faleminderit edhe juve. Duket se vetëvendosja ka zgjedhur një strategji ndryshe në këtë zgjedhje, po referohem kryetarit të saj, zoti Albin Kurti, që ka refuzuar përballje televizive, debatet, intervistat. Pse kjo strategji? Po, kështu, në Kosovë më nuk po bisedohet për vendin e parë, por është duke u luftuar për vendin e dytë. Partia Demokratike, Lidhja Demokratike, Aleanca, vetëm se kanë pranuar që vendi i parë i takon lëvizjes vetëvendosje. Çdo sondazh në Kosovë, ndërkombëtar dhe vendor, e çet lëvizjen vetëvendosje bindshëm me një fitore të thellë prej 50% dhe 51%. Andaj këtu nuk kemi pse të bëjmë debat me njerëz të cilët nuk janë konkurrent për vendin e parë. Për vendin e dytë janë duke u shtyr Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës. Dhe Po, më fal, me sa duket kemi një problem me imazhin, me videon tuaj. Ja, vetëm pak sekonda, sapo të... Po, tani jemi në rregull. S'ka problem. Në Kosovë nuk po diskutohet për vendin e parë, por po diskutohet vetëm lufta që ka bëhet për vendin e dytë. Dhe këtë luftë janë duke e bërë LDK-ja dhe PDK-ja mes veti. Ndërsa për vendin e parë më nuk diskutohet, sepse çdo sondazh ndërkombëtar dhe vendor e çet lëvizjen vetëvendosje me një fitore të thellë bindshëm me 51%. Rasti më konkret është komuna e Podujeves me 100.000 banor, 91.000 banor, e cila ishte bastion i Lidhjes Demokratike të Kosovës, ku thye dhe fituam me 51%, 51.8%. Andaj nuk kemi pse të dalim në debate me njerëz të cilët nuk janë konkurrent me neve më në zgjedhje. Por ndoshta qytetarët kanë nevojë të shohin se çfarë do të ofroni ju ndryshe, ku ndryshon qasja juaj ndaj shtetit nga partitë e tjera. Përveç të tjerave, ju vërtet mund të jeni parti e parë, por nuk është e sigurt nëse ju do të mund ta krijoni qeverinë vetëm. Ne do ta krijojmë qeverinë vetë me 61 deputet, ne do të kemi në Parlamentin e Kosovës, kjo është më së sigurt, sepse panika veç janë në panik, sepse partitë e tjera janë në kolaps. Populli po e do ndryshimin pas 20 vjet vjedhjeve, keqpërdorimeve, vjedhjeve abuzime në tokë dhe mi tokë që e kanë bë këto parti politike që 20 vjet. Populli po e kërkon ndryshimin dhe ndryshimi do të jetë shumë i madh, do të ketë referendum me datën 14 shkurt dhe do të shihni se lëvizja vetëvendosje do ta ketë shumicën në kuvendin e Kosovës, që të miratojmë ligjet që i duhen këtij vendi e jo të vidhet deri sot si është vjedhur. Andaj çdo sondazh e thash kredibil, ndërkombëtar dhe vendor e çet lëvizjen vetëvendosje me 51% e 52% e çebesa edhe deri në 56%. Çfarë do të ndryshojë menjëherë lëvizja vetëvendosje në qeverisjen e vendit, nëse do t'i besohet kjo me votë nga qytetarët e Kosovës? Ne, posa të futemi në kuvendin e Kosovës, do të merremi me 2 ligje shumë të rëndësishme, të cilët ja kemi premtuar popullit të Kosovës. Ligji për konfiskimin e pasurisë të pajustifikuar dhe ligji për vetimin. Ky vend, Kosova, renditet po ashtu sikur se Shqipëria me vendet të cilat është fatkeqësisht të flasim por me Afrikë, me Ruande, me shumë shtete të cilat janë në luftë për këtë korrupsionit, ndërsa nuk jemi të krahasueshëm me Evropë dhe me Ballkan, me shtetet. Andaj ne urgjentisht në projektin tonë, në programin tonë e kemi që ta luftojmë krimin organizuar dhe korrupsionin dhe këtë ka dëshmuar lideri ynë, Albin Kurti, me 51 ditë qeverisë. Këto do të jenë, sundimi i ligjit do të jetë prioritet për lëvizjen vetëvendosje, sepse në Kosovë nuk ka pasur sundim të ligjit. Në Kosovë ka funksionuar ligji i të fortit. I kemi pa me mira skandale ku neve na rendisin si vendi më i korruptuar dhe vendi më i shturur, mund të themi, në Evropë dhe botë. Andaj, Albin Kurti për 51 ditë ka dëshmuar që di të menaxhoj dhe di ti largoj të gjitha ata njerëz të cilët në raportet e auditimit dhe
në listat e korrupsionit janë në vendin e parë dhe ja shkurtuam si sot populli këmbët hajnave dhe bandita brenda institucioneve të cilat e kanë vjedhur 20 vjet. Por këto kalojnë përmes sistemit gjyqësor. Po, Ju gjithmonë e keni kontestuar edhe sistemi gjyqësor. Jo, shiqoni, vetingu e bën këtë. Ne nuk e kemi kontestuar, ne e kemi në sistem gjyqësor të kapur, nuk e themi ne, por e thet krejt raportet kredibile ndërkombëtare, duke filluar nga State Departmenti, edhe të gjitha raportet ndërkombëtare tregojnë se gjyqësori i Kosovës është i kapur, është indikuar politikisht dhe është i korruptuar. Këtë nuk e themi ne, këtë e thonë të gjitha raportet ndërkombëtare. Andaj duhet të bëhet veting dhe të shihet se cili gjykatë nuk e ka kryer punën si duhet, apo prokuror, apo edhe e prori policisë dhe të futet në sitën e screeningut të madh, vendor dhe ndërkombëtar dhe mos ta ketë vendin aty ose një gjykatës apo një polic në krime ekonomike i cili mund të ketë qarkullim vjetor 1 milion euro e të ka pagën 1.500 euro. Kjo nuk lidhet askund. Andaj, lufta kundër korrupsionit do të jetë prioritet kryesor i Albin Kurtit në mandatin që do të vijë pas datës 14 shkurt. Ju thatë se mund të merrni edhe 55 mandate, por që të zgjidhni presidentin më Jo pas. 55 mandate. 55%. 62 mandate. 62, po. Apo E vërtet. 51%. 62 mandate. E vlefshme vetëm për krijuar qeverinë që do 61 mandate, por për të zgjedhur presidentin do t'ju duhen 80. Po. Kush nga partitë e tjera mund të ketë kredibilitetin që ju ta përfshinit në koalicion për të zgjedhur presidentin e Kosovës, se ndryshe fitoria juaj mund të mos ketë impaktin e dëshiruar, sepse mund detyroni të shkoni prapë në zgjedhje. Ne, spari, e kemi prioritet krijimin e qeverisë, kurti 2. Në 2, ne do të ulemi, janë pakicat, i kanë 20 mandate, pra 20 vende, 20 ulse, ku do të bisedojmë për çështjen e presidentit. Në Kuvendin e Kosovës, presidenti zgjidhet në votimin e parë me 80 vota. Në raundin e dytë me 80 vota. Në raundin e tretë me 61 vota. Por duhet të jenë prezent 8 vjet. Pra ne do të ulemi dhe do të diskutojmë me partitë minoritare, por edhe me partitë shqiptare, që ta gjejmë konsenzusin që Vjosa Osmani... Pra besoni te lista serbe? Nuk besojmë të lista serbe, por besojmë edhe të partitë tjera shqiptare që do të janë të gatshme që Vjosa Osmani të jetë presidenti e Kosovës. Pra, s'ka asnjë parti tjetër shqiptare që e Kosovës që ju mendoni se është e denjë për të qenë partneri juaj? Jo, këta nuk e kanë treguar veten deri më sot që të jenë partner. Sepse 20 vjet e fundit e kanë treguar se si e kanë menaxhuar vendin. Andaj populli po kërkon ndryshim. E ju me partitë e stërvjetruara të cilet e kanë vjedhur, keq përdorur, keq menaxhuar dhe na kanë ranguar në të gjitha listat si sot populli për faqe të zezë Kosovën. Ju falenderoj shumë që ishit sot me ne, uroj sukses edhe në këto ditë që kanë mbetur të fushatës. Ju falenderit për ftesën.